Orare dhe shpeshtësia e lëvizjes urbaneve të transportit publik janë kthyer në shqetësim për qytetarët që shpesh detyrohen të presin gjatë në për stacionet e Tiranës. Vënesa të shumta, pritjet e gjata dhe mungesa higjienës janë problemet kryesore të këtij shërbimi. Dhe higjiena brenda është për tokë. Bit pa pasatin tokë, pa kondicioner, vap, dirës, ere keqe, ta shpif. Ora News bëri një vëzhgim në teren pas ankesave dhe shqetësimeve të shumta, ku linja e kopshtit zoologjik rezultoi më problematike. Vënesat e urbaneve arrin deri në 90 minuta pas orarit, çka ka sjell edhe pa kënaqësi tek qytetarët. Kopshti zoologjik më skandaloz. Sa punohet? Si një orë gjysëm, 2 orë, një autobus, një autobus. Turpi botës, shekulli 21 s'ka më turp. Ora shënon 11:46 minuta dhe në stacionin e Don Bosco sapo mbërriti autobusi i UNAZ-s. Të shohim se për sa minuta do të vijë radhës. Tani shënon ora 12:01 minuta dhe tani erdi urbani tjetër i radhës i UNAZ-s. Ndo njërë edhe gjysmore, si dhe mos katë laprakës njërë janë. Tiranë e edhe kombinatë. Një tjetër problem haset në mos respektimin e masave anti-Covid, të cilat duket se nuk po zbatohen pasi thuaj se askush nuk mban maska. Disa janë të përgjegjshëm për mbajtjen e maskave, ndërkohë që shumica e neglizhojnë zbatimin e rregullit, duke sjellë rrezik në përhapjen e virusit. Po maska ti mbaj? Absolutisht jo. Tashi kam vërejtje se mbaj. Qytetarët kërkojnë zgjidhjen e problematikave të transportit urban, i cili sipas tyre ka mangësi të theksuara, pavarësisht se jemi në kryeqytetin e vendit.